Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Shumë e ëmbël, ja si duke Beatrix kur ishte e vogël. Beatrix Ramonsaj prej muajsh është një prej personazheve më të përfolura të showbizit shqiptar. Megjithatë, së fundmi ajo ka vendosur të rikujtojë një periudhë të bukur të jetës së saj, fëmijërin. Këngëtarja ka postuar një fotografi me familjen ku shihet edhe babai i saj ndjer. Ajo nuk ka shkruar asgjë në foto e në imazhe të tilla kush ka nevojë për fjalë. Në fotot që shohim duket Beatrix e vogël dhe shumë e ëmbël. Siç duket, këngëtarja pëlqen që her pas here të ndajë momente nga e shkuara me ndjekësit e saj.